Patëm bledhin e kryesisë kuvendit, ku u diskutuan çështje të ndryshme dhe vendosë që ditën e hënë të jetë një seancë me një pikë të vetme të rëndë ditës, diskutimin e buxhetit të Republikës së Kosovës për vitin 2025. Pra do të jetë një seancë dinamike, një seancë se cila e ka një fokus të veçantë, e fokusi i veçantë është buxheti i Republikës së Kosovës. Në një marja në kuvend vazhdon të jetë të vështirësuar, sot kemi vazhdimin e seancës së javës e kaluar, por të shofim sa do të jetë prezent Lëvizja Vendose për diskutuar temat që kanë bet në rand ditës. Ne si Grup Parlamentar Lidhje Demokratike të Kosovës, do të jemi prezent dhe do të shfaqim shqetësimet tona lidhur me debatën e thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës lidhur me menaxhimin e Radio-Televizionit të Kosovës dhe tema tjera cilat janë në rand të ditës. Pra, java arshme është përcaktuese për mënyrën se si do të shihet buxheti vitit arshëm, por si do që shkojë ky buxhet do të jetë si mas bindjeve tona, një buxhet jetë shkurt, sepse qeveria re mbas zgjedhjeve të non shkurtit duhet ta rishikoj dhe t'jap një buxhet zhvillimor, t'jap një buxhet ku rriten pagat, ku rritet mirëqenia dhe ku rritet ekonomia e Kosovës. Ky që ka ardhur tash nuk përfason asnjëherë nga këto pika. Jo, ne nuk e votojmë buxhetin. Ne do t'japim vërejtjet tona, propozimet tona, dhe nëse ato merren në konsiderat, atëherë do ta shohim si mundësi. Ky buxhet i ka dy probleme ligjore dhe kushtetuese, të cilat ta Lëvizja Vendose ose qeveria e Kosovës në fakt i ka propozuar gabimisht. E para ka të bëjë me ndërhyrja e buxhetit të shtetit në ligjin për pagat sektorin publik, pra tentojnë që me një listë karakterit vjetor, sepse e dini buxheti është ligj që ka fuqi vjetore hin me 1 janar dhe përfundon me 31 dhjetor të çdo viti në fuqi. Ata ndryshojnë një ligj bazik i cili është ligji për pagat sektorin publik. Pra kjo është e pamundur dhe ndërhyrja dytë e këtij ligji, pra ligjit të buxhetit është që tentojnë të bëjnë këta është në ligjin për tatimin në pronën e paluajtshme, po ashtu e njëjta vlen sepse në ligjin specifik ndërhyrët me një ligj të karakterit të përkohshëm. Të dyja këto janë shkele ligjore, të dyja këto ligje i kanë bërë këta, të dyja i kanë bërë pra Lëvizja Vendose Albin Kurti, të dyja ligje i ka aprovu dhe të dyja i ka aprovu gabim dhe tash mundohet me ndryshu me një ligj tjetër që ka karakter të përkohshëm. Pra, thash fillon me 1 janar dhe përfundon me 31 dhjetor, që është ligji për buxhetin dhe është ndërhyrje skandaloze në sistemin ligjor të Kosovës. Unë nuk e kam pa reagimin e Bashkimit Evropian, nuk mund të më komentoj, më i më komentoj qëndrimit të qeverisë, qeveria e Republikës Kosovës e ka pranu marrëveshjen e Ohrit, e ka pranu marrëveshjen e Brukselit, që janë përtej marrëveshje se viti 2013 dhe që në kuptimin tonë, janë shkelje rendit kushtetuese të Kosovës dhe problematike për Kosovën. Prandaj, sjellja pa përgjeshme e qeverisë, në deklarata dhe në veprime, po dëmton vazhdimësi reputacionin e Kosovës, besueshmërinë e Kosovës për ballë partnerëve ndërkombëtar dhe po dëmton pranueshmërinë e Kosovës në sferën ndërkombëtare. Ju e dini se Kosova tash ka më shumë se një vit e gjysë që është në sancione ndërkombëtare dhe këto sancione po dëmtojnë interesin ekonomik dhe shtetëror të Kosovës. Dhe këto kanë ardhur kryekëput si rezultat i këtyre veprimeve të qeverisë dhe kryesisht të Albin Kurtit dhe Besnik Beslimit. Një herë thonë e pranojnë, herën tjetër thonë se pranojnë, herën tjetër thonë që na të nënshkrujmë, pastaj thonë të nënshkrujmë dyjat, pastaj bëhet obligimi Bashkimit Evropian e thonë jo, po na tash nuk e pranojmë, pra po bojnë lojna të cilat po dëmtojnë vazhdimësi Kosovën si rezultat i papjekurisë politike, si rezultat i paaftësisë diplomatike dhe si rezultat i mendjemallësisë në sjellje, duke mendu se ata janë një superfuqi e cila mund të vendosë në arenën ndërkombëtare, por realisht ju e dini që Kosova është një shtet i cili ekziston dhe duhet të ketë raportet e veta në nivelin ndërkombëtar sa më të mirë atë mundshme dhe jo të krijojë vetë probleme.
këto që po krijohen nga Albin Kurti dhe Besim Besnimi janë probleme të cilat po e dëmtojnë vazhdimësi Kosovën.